Atëherë, përshëndetje media, faleminderit për prezencën e juaj sot, edhe për punën e juaj që bani. Ishte takimi i thirrur nga presidentja e vendit, s'pari gjithë juve, ashtu si e shfrytëzova rastin me ju uru edhe presidentës edhe kolegëve të kryetarëve partive politike, pra të gjithëve edhe atyre të komuniteteve, urime njohja e fundit nga Seria, një lajm i mirë, besoj në këto zhvillime që i kem pas. Në takimin e sotëm presidentja pra kërkoi nga ne që të sqarojmë a e kemi shumicën parlamentare për qeveri, dikush nga ne nëse e ka, dhe njëkohësisht kërkoi nga ne edhe mundësinë që të gjinden zgjidhje të ndërkohshme për çështjen e buxhetit, si dhe çështjen e marrëveshjes për fondin për zhvillim pra nga BE. Në realitetin e tashëm çfarë e kemi në vend, besoj që po ndodh ajo që tashmë veç jemi bo gati për te, pra po ndodhin zgjedhjet parlamentare, edhe pse deputeti që në emër të shumicës dështoi në seancën paraprake, kërkoi edhe disa ditë që nuk ishte shumë serioze kjo kërkesë. Megjithatë presidentja ka deri me 5 nëntor, pra afat kushtetues 10 ditë nga dita e fundit që ka ndodhur votimi në parlament, pra besoj që me 5 nëntor do ta marrim edhe lajmin që do të shpërbëhet parlamenti, e pastaj caktimi i datës zgjedhjeve, që do të ishte në interes të Kosovës që data e zgjedhjeve të caktohet në afatin më të shpejt kohor, pra në 30 ditë, e nëse flasim 5 nëntor, data 7 dhjetor, pra do të ishte opsion me ja kursy Kosovës edhe një javë, mos me shku në 45 ditë. Ne, përkundër faktit se këto zgjedhje na vinë shumë shpejt, edhe si përgatitje, edhe e kuptojmë se edhe KQZ është e ngarkume, prapë se prapë mendojmë se duhet jemi pra të vetëdijshëm se nëse ja fitojmë një javë kohë Kosovës tani, ajo një javë kohë na gjindet në etapat e ardhshme sa i përket zhvillimeve rreth buxhetit, për shkak se mund me nxon kohë, qeveria e ardhshme mund me nxon kohë aprovimin e buxhetit edhe funksionimin e qëndrueshëm institucional edhe ekonomik të vendit. Pra, qëndrimi i aleancës ishte i imi që ne nuk dëshirojmë i hup kohë vendit, pra në afatin më të parë kushtetues të veprohet dhe të mbahen zgjedhjet parlamentare. Sikur që dihet tashmë nga rezultati i zgjedhjeve, nga partitë opozitare kanë dalë 52 deputetë të zgjedhur, që janë 4 më shumë se subjekti i parë në këtë rast Vetëvendosje. Nuk është arrit një marrëveshje, pra nuk ka një marrëveshje për shumicë nga opozita. Kuptohet, kjo na ka pamundësu pastaj me ju kërku edhe ndihmën komuniteteve. Unë i falenderoj deputetët e komuniteteve, ata janë në sfidë, e dim që është sfidë, pra kjo situatë, sikurse jemi gjithë na, po edhe i ftoj për mirëkuptim gjithë që pra në afatin e parë kohor, pas zgjedhjeve të ardhshme, se janë kalue, etapat është kalue, çdo mundësi, pra të reflektojmë nga përvojat e tashme edhe të veprojmë shpejt për krijimin e qeverisë. Nëse sot do të kishim deklaruar, pra nëse zoti Kurti nuk do të kërkonte edhe disa ditë deri me 5, presidentja ka mujtë sot, pra me marrë vendim, do të ishte e mujshëm 1 dhjetori, me qenë që po vonohet, pra deri me 5, atëherë data e parë e mujshme është 7 dhjetor, data e dytë në këtë rast do të jetë 14, po prapë se prapë, pra presidentja duhet me i respektu afatet kushtetuese, pra deri me datën 5 nëntor, me siguri se do të pret, vetëm nëse VV e kthen përgjigjen më shpejt se nuk synojmë me bo shumicën edhe një herë, atëherë kuptohet presidentja aktivizohet për tema tjera. Tani Kurti nuk ka qenë i qartë që është vetë mandatar apo do ta propozon dikën tjetër. Nëse e propozon veten ose edhe VV-ja, apo është pak e situatë jo e lehtë për presidentin, nuk di si do ta drejton. në bazë të Kushtetutës. Mirëpo, mendoj që presidentja e ka edhe një situatë që duhet me e shqyrtu, nuk mundet me pranu mandatar të ri pa shumicë. Pra nuk mundet me e marrë edhe një kërkesë të dytë pa u konfirmue numri i deputetëve 61, me shumë gjasa nuk do të ketë mandatar tjetër, pra, mirëpo ajo ideja me shfrytëzue kohë, me marrë kohë, po vazhdon ju lutem. Faleminderit për këtë pyetje. Në Aleancë nga viti 2009, Këshilli i Përgjithshëm i Aleancës ka marrë vendim si vijon. Për koalicionet e nivelit nacional, pra në nivel të Aleancës, vendos Këshilli i Përgjithshëm i Aleancës, Kryesia Këshilli i Përgjithshëm. Këshilli i Përgjithshëm në raste të caktuara e mandaton kryetarin, në rastin konkret mu, për të negociu, për të arrit koalicione, po prapë se prapë, kur i arrij ato, jam i detyrum me nxjerrë në votim Këshilli i Përgjithshëm. Ndërsa, po ashtu Këshilli i Përgjithshëm, vitin 2009, ka marrë vendim që në nivele lokale, vendimin për koalicione lokale e merr Këshilli i Përgjithshëm i Degëve. Pra, kjo është një realitet nga 2009, nganjëherë duket i mirë, nganjëherë duket i vështirë, ose i papëlqyeshëm, ose i pakuptueshëm, por e kemi normë, edhe ne nuk mund ta ndryshojmë normën tonë sa herë që ndryshojnë rrethanat politike dhe e respektojmë.